Edhe vetëm pak vrapim është mirë për ju. Ky është sugjerimi i një kërkimi sipas të cilit ai dhe në sasi të vogla redukton rrezikun e vdekjes së parakoshme, pavarësisht se sa orë në javë ti vrapon apo sa shpejt vrapon. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetit, rreth 3.2 milion vdekje çdo vit vijnë si pasojë e mungesës së aktivitetit të mjaftueshëm fizik. Kërkuesit thonë se zbulimet më të fundit rrëzojnë rezultatet e studimeve të mëparshme, që kanë sugjeruar se përfitimet rriten nëse vrapon më shumë. Çdo sasi vrapimi qoftë edhe një herë në javë është më mirë se as pak vrap, por dozat më të mëdha të vrapimit jo domosdoshmërisht lidhen me benefite më të mëdha, shkruajnë autorët e studimit. Kërkimi publikuar në Gazetën Britanike të Mjekësisë Sportive fokusohet te 14 studime të mëparshme mbi 6 grupe të ndryshme pjesëmarrësish dhe përfshin në total 230.000 njerëz që janë ndjekur gjatë periudhave që variojnë nga 5 vjet e gjysmë në 35 vjet. Ndaj me të drejtë ekspertët këshillojnë: gjeni aktivitetin që ju kënaq më shumë dhe mos ju ndani, por nëse nuk mund të vraponi, të paktën ecni sa më shumë të mundeni.